Një rrjet italo shqiptar për trafiku në lëndve narkotike që vepronte kryesisht në zonën e Breçës në shtetin Fqinj, është katarruar gjatë ditës së sotme nga policia italiane pas 4 vitesh hetime. Janë 22 kg kokainë, 11 kg heroin, 84 kg marijuanë dhe 250.000 euro të sekuestruar nga operacioni nisur në orët e parë të mëngjesit të sotëm nga efektiv të Breçës, të cilët në bashkëpunim me policinë e Milanës dhe Firenzës kanë bërë të mundur shkatarrimin e organizatës kriminale. 120 efektiv policie janë mobilizuar për arrestimin antarëve të kësaj bande, duke bërë të mundur vendosjen në pranga të 10 prej tyre, 5 prej të cilëve shqiptar, 2 tunizian dhe 3 italian. 2 shqiptar të moshave 33 dhe 37 vjeçar janë arrestuar në Novaro. Një tjetër 33 vjeçar shqiptar është arrestuar në rajonin e Breshës, ndërsa një 30 vjeçar është arrestuar në Padova, ndërkohë që i 5 është arrestuar në zonën e Kueneos. Mediat italiane bëjnë me dije se hetimet kanë nisur prej vitit 2010 nga Drejtoria Antidrogës së shtetit Fqinj. Ky grup ka importuar drejt Italisë sasi të mëdha të drogës dhe armëve, ku kokaina sigurohej nga Spanja, ndërsa heroina dhe marijuana siguroheshin nga Shqipëria dhe Kosova.